Presidentin në largim i shteteve të bashkuarat Amerikës, Donald Trump, ka ripërsëritur pretendimin se ka fituar zgjedhjet e garës presidenciale. Fjalimi është mbajtur gjatë festës së përvitshme të eventit hebre Hanuka, që organizohet në shtëpinë e bardhë. Ne kemi fituar dy herë dhe tani do të shohim se çfarë do të ndodhë. Ne fituam më shumë se herën e parë. Hera e parë ishte disi e lehtë. Askush nuk u ankuar shumë, ndërsa herën e dytë fituam në një mënyrë shumë më të lehtë. Ndërsa Trump i përsëriti fitoren, a i cilësoj se akoma më shumë persona ishin bashkuar për të mbështetru këtë situat, ku kandidati kundërshtar Joe Biden ka marrë pa drejtësish postin e kreut të shtetit. Të pranishmit në fest, bro rritën qëndrimin e presidentit duke thënë edhe 4 vitet të tjera. E guptoj shumë bura e gratë të kongresit në e në bashkuarë, si dhe shumë personat të tjerë po bashkohen, sepse ata nuk mund të lejojnë që kjo të ndodhë, nuk mund të kesh një shtetë ku dikush humë zjedhjet dhe bëhet presidenti shteteve të bashkuara. Pas i rezultate të zjedhjeve presidenciale amerikane, shpallën si president të arshëm demokratin Joe Biden, republikanët kanë ngritur një padinë në gjykatën e lartë për të kërkuar anulimin e rezultateve elektorale në shtetet e Gjorgjas, Michiganit, Pensilvanis dhe Wisconsin. Ekspertët kanë thënë se ka shumë pak shanse të suksesit në procesin gjyqësor të Texasit. Nëse gjyqtarët e lejojnë Donald Trump të bashkohet procesit të gjyqit, kjo do të kryon të një situatë të pazakond ku presidenti në pushtet kërkon hedhjen poshtë të miliona votave.